Gropa dhe kaos në Lëvizje është kjo panorama që të ofrohet në rrugën pranë tregut të Zdralës në qytetin e Shkodrës. Pavarësisht se kjo rrugë është ndër më të frekuentuarat në qytet si shkak edhe i tregut që ndodhet aty pranë, ajo prej vitesh nuk një ndërhyrje. Kalimtarët shprehen se e kanë të vështirë Lëvizjen, po ashtu edhe drejtuesit e mjeteve, pasi çdo ditë mjetet e tyre i nënshtrohen amortizimit. Po shpërnaqën problemet ne. Normale që ne shitsen. Po, nuk e ta, sa du ta qona, sa jo, s'kjo një lojt janë, si me i da përgjithë, si me dhona i më abet. E boj ma bel bashkis, të pak të në gropa t'i mëllin, mi ose me shtrunë, ose nuk ka. Që sot gropa, normalisht kuptohet, të orëzohesh, bjen. Pëse orëzohë zu i qenë herë, ti shafë shkom të mija zi i kam. Se shafë mjera, se jam me diabete, pupë në gropa. Dush, nëmit në për të rrugë si këna. Isha dha ban zhoti mirë, vetëm ndim zhoti se. Po shëm për mbyllin e këtyre gropave është fare modest.